Shkelja në mas të shtuar e ligjit anti-duhan, kryesisht nga të rinjt, me përdorimin e cigareve elektronike dhe cigareve me ngroje, ka bërë që Ministria e Shëndetësisë të nisë një fushat intensive ndërgjegjësuese për rreziqet në shëndet të këtyre produkteve, duke përfshirë në këtë fushat të gjitha institucionet shëndetësore. 90% e pacientëve tan me kancer mushkërisë kanë historikun e tyre duhanpirjes. Në shritur shumë përdorimi cigareve elektronike tek fëmijët dhe adoleshentët, por edhe tek gratë shtatzëna. Duani vret për ditë, dëmet nuk shifen në brënda një dita, brënda një ave, brënda një viti, por me kalimin e viteve, duani bën në sëmundje të rënda kronike, hospitalizuese, invalidizuese. Paralelisht me këtë fushat, dy projekt ligje të deputetëve socialiste Rion Braça dhe Edilda Gjonaj synojnë të ashpërsojnë masat ndëshkuese për shkelësit e ligjit, të cilët ushesin ose ofrojnë duhan të rinjve nën 18 vjeç. Konkretisht në kodin penal propozohet gjob nga 100 deri në 500 mijë lekë për tregtuesit përsëritës të shkeljes, si dhe burg nga 6 muaj deri në 8 vite nëse konstatohen dëmtime të rënda të shëndetit të miturit apo vdekje e tij. Për shkelësit, policia bashkiake dhe ajo e shtetit do të monitorojnë të gjitha ambientet e brendshme dhe të jashme të shkollave nëndvjeçare dhe gjimnazave, si dhe të subjekteve që tregtojnë këto produkte për të rinjtë.